dua që sot ta them qartë dhe publikisht për kushtimin ton të parë dhe të palëvizshëm, deklaroj para kësaj asambleje të mbrojtjes të drejtave të punëmarrëve shqiptar vendimin e Partisë Demokratike për të kaluar brenda 6 muajorit të parë mandatit tonë të parë qeverisës masën e rrogës minimale të pagës minimale në nivelin e 300 eurove dhe brenda 4 viteve të para të qeverisës në nivelin e 400 eurove për gjithë punëmarrësit shqiptar si një masë e domosdoshme për të shërbyer dinjitetit, shëndetit dhe mundësive të punëmarrësve pacive, pacilët nuk mund ketë treg lirë, nuk mund ketë punësim, nuk mund ketë mirëqenie.